Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Sazan Guri bën thirrje që të mos uleni në shezlonge kur shkoni në plazh. Përse duhet ulur në shezlonge? 1. Janë të shtrenjtë shumë madje nga 10.000 në rëra tona në 20.000 në sarand deri në 40.000 në ksamil, shiten disa herë në ditë të merë edhe nuk kanë një orar të caktuar për shembull, turp. Së dyti, është leku humbur se duket si kur i bie që të paguash edhe për tavolinën brenda lokalit. Ai është lokal në plazh ku ti mund të shërbesh me pije të leta dhe aty me shezlon, transmeton Shiko Pik News. Edhe ajo që është më kryesorja për shëndetin tënd, çdo rrobë shezllonit është me pore ose porozitet të lartë, rrobe cila nuk lahet kur, edhe mikrobet e njërit apo tjetrit në lëkur ngelen aty, kremra pa fund që lyhen e zhgëryen shumë njerëz, pa lënë ndonjë sëmundje në lëkur ku i dihet, pra paguan që të sëmuresh një tmerr. Është prehur Sazan Guri. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.